Në një kohë që të gjithë familjarët e dëshmitarit të mbrojtur në procesin ndaj Arben Froku të ruan nga reparti i mbrojtjes së dëshmitarve, njëri prej vëllezërve të Fatmir Vladit është aratisur. Lajmi bëhet i ditur nga burimet e policisë të cilat thanë se njëri prej dy vëllezërve të Vladit ka ikur nga Shqipëria në janar të këtij viti, në një kohë që familja e tij ka qenë në mbikëqyrje. Nga të dhënat e policisë mësohet se vëllai i Fatmir Vladit ka dalë nga aeroporti i Rinasit. Dyshimet e para bien mbi ndonjë tentativë të mundshme për azil politik, por kjo është ende e pakonfirmuar, pasi vëllai i Vladit ende nuk është gjendur. Nuk jepen detajet të tjera mbi destinacionin e tij, ndërkohë që për ngjarjen tre efektiv të mbrojtjes së dëshmitarëve u pezulluan përkohësisht nga puna. Një vit më parë në automjetin e dëshmitarit të mbrojtur në procesin Froku, policia gjeti një sasi lënde eksplozive. Pak u zbulua më 15 shtator nga vet Fatmir Vladi, i cili kishte dërguar për servis automjetin e tij në zonën e Don Boskos, ku në shasinë e makinës pikasi lëndën eksplozive. Ngjarja alarmoi policinë pasi ndodhi në një kohë që Vladi pranoi të bashkëpunojë me drejtësinë në procesin ndaj Arben Frokut, të dyshuar për vrasjen e kryekomisarit Dritan Lamaj.